do mi pos 5 minuta fej me, me, në praj me, me të, të luftosh për detet e grave, a kështu rrin me bura që jo vendojnë gratë. Bravissimo ragazzi! Ajo është. Ajo është pyetja. Ju po të më të pasi që fa kam të në unë, ambas shpinës të ndë. Kam të nësë gjë. Pse, ja ki bësh një përgjigje, Albit, unë të tregoj ty e që dhe më thonë shembli i femrës. Sha o shembli i femrës? Voila! Në që se ti se di thua se të mësën me. Pude? Po kjo si se, ajo se din të një thotë, hajte të kalëzaj, se dikush që e do me e din, aje të tregon. Blero të të lypë është dikun. Po e përshe, përshe. Dhe shopësh. E shetë, hajtë se të regoj, edhe sa ta bënë ty, hajtë se të regoj ty. Unë, du me ditë për ty, tu i mu, se mu më ngule. Po dhe po, o i lule, lule. Monikës, qa pëtë me bo Monikës? Pse duhesh me nejtë halo në Big Brother, kurse si të japë urgjën? Mërësh mi a bo, nësë po thamë që sot të japë, a më ti mundësh... Kjo nevoj mi a fa në emrin. Me thamë kushe ka thamë. Po për e ndirë në ato, për e në asyë, po thajnë, unë e bona këta, unë e bona këta. Ja, ti s'ki nevoj me thonë. Ti t'ashtë t'i iku në shtore, ti... Gjitho, unë mund t'a betë t'pytet, po kjo është momenti më i bukur që ti tërgosh vetën... Të po... Dhe të tërgosh vetën të publiku. Se mua po të pytje është gjë e mirë. Sepse tërgoj vetën sa qa mune me dhane ndë më shumë. Po i marrin shumë personale këto, të pytjet. I marrin në zemër. Kush ma thejë, pëse ma thejë, pëse me ndovej këto? Po se në Tijana mu kur së më ka thonë diqka presi që këmë liminu në direkt, aty u qartë këtë rameje. Për taj e momentën qaste. Tani, për momentën për momentën pak më shumë, se tani sa shumë debate hapë njëzit në shta menon që u, du me i dëgju që ka kjo me thonë. Ska hapë kas në debat vetë. E lejnë e dhimer, po. Falla, ma unë s'kam kur gjo personali këmë dhe. Sa në tjonës, po unë s'u nevoj, si njëri. Hajde, pyti për mëjtën. S'po di, ba. Kësë sa mi farë gjoli i shpijës? Va, pa, pa, pa. Tararara, e. Tararara. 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 Ka kosh këtu? Vim a be parfimin tam pak ta njerën. Sa e duq që të parfim, më cilë. Më ke marru kërëj. Po të ta blit një të rrisë. Po jo, ma e kam dhe një, dikon. Oh! Edhe kjo Elian është i mjerë. Elian, që ke Elina?